Do të flasim sot më shumë për fushën e muzikës klasike. Më reja është që që shprej vitit 2010, Kosova është pjesë e asociacionit të instrumentistëve hardcore ESTA dhe me fillimin e javës së ardhshme mbahet një konferencë botërore e ESTA-s ku do të marrin pjesë edhe 5 student nga Kosova. Janë student kryesisht violinës dhe violës, ndërsa njërin prej tyre, që është student i violinës, e kam në studio, Taulan Truci, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Shabone. Shabot. Të tregu pak shumë e fillim edhe pse gjatë bisedës keni me mujtë me vrejt prej fiksit. Që Gjakovar. Është Gjakovar, edhe shumë krenar, apo? Normal. Edhe krenar, zëse se besoj që jenë në mesin e 5 studentve që do të merë një pjesë në Hollandë. Si e prite këtë përzidhje prej profesorave? Përzidhjen katedra e profesorave të Universitetit të Arteve të Prishtinës, e kam bërë përzgjedhjen e 5 studentëve, ku një ndërta jo më dhone, po ta fatin me qenë dhone, që kemi me përvartësu Kosovën, shtetin tonë, e në mesin e 26 shteteve, pjesë marëse që kanë me marë pjesë në këtë konferencë, e cila do të mbahet në Middelburg të Hollandës. Qësh keni mendu që do tjetë njëra më e mirë për me përfaqësu Kosovën? Me qëfar synime po niseni? Po nisemi me synime për me qenë në qendër të vëmendjes për mirë, edhe me provojnë që e kina fitu gjatë gjithë këtyre viteve në shkolla, në tani edhe në universitet, me profesora tonë, që atë dije, ta shfaqim edhe ta ndaj me kolegë tjerë, me profesora tjerë, që do t'i takuim në Middelburg. Sepse do t'ketë nga mbar bota edhe student, po edhe profesor, cilë do t'jem pjesë e kësaj konferenze, këti ultimi, e që besoj e shini këtë si përvojt mirë, ndoshta edhe të ndoni eksperienca me ta, po edhe të mësoni pse ju ndoshta diçka prej tyre. Ajo është bukuria gjithë kësaj, se për dire sa po shkoj me një qëllim të mirë, kemi mundu që brenda nesh kuadri tonë Kosovës qena, me eksperiencia tona, ti ndojme me gjithë botën, edhe pse jo mi marë edhe idet, edhe eksperiencët e mira që i kanë edhe ata, mi dojtë gjithë së bashku, edhe më mësu nja prej atyre, edhe njëjtë edhe ata prej nesh. Besoj e njoftuar për programin e konferences, që do tjetë këtë vetë? Po, në kanë bëtë qartë disa javë ma heret, që programi ka me qenë Gjakovar që pëthom begi, i ngarkun agenda, ku ka me pas shumë workshope, ka me pas masterklase me profesor e maestro të ndryshëm ndërkumtar, me cilin kemi pas fatin me punu me ta, edhe bukuria është që kemi me vizitu fabrikat të ndryshme të Pirastro, e cila është fabrika cila prodhën tela dhe kolofone të ndryshme për violin, viol, qelo e kontrabas. Keni pas një përvoj t'il më heret, apo jo? Jo, nuk kemi pas përvoj t'il më heret, po shpesej që kemi më kënjo është tash. Keni me mësu më shumë për ato instrumentet me cilat punoni, dhe është mirë me ditë, dhe shta prej qysh shkuhën prej nga vina to. Por pës kësaj, ju do t'jeni pjesë edhe e ESTA Barok Orkestrës, e cila do t'jetë roli juaj këtu një performancë në këtë orkestrë, bashkë me të tjerët, apo qka sak do t'bëni atyë? Barok Orkestra është grupë kamertal, me cilin jemi disa persona, disa grupe, që kemi me lujtë, në formacion 4 ose 5 veta, e roli jemi do t'jetë si violin, si violinist, që do të luj bashkë me kolegë tjerë që janë nga jashtë, edhe kjo ka qenë esenca prej shteteve të ndryshme, nga një përfaqësuesi tyre, me lujtë gjithë së bashku me një pjesë caktuar. Keni të caktuar pikën muzikore? Programin e kemi marë, konkretisht janë vepra të kompozitorëve barokian, po edhe pjesë tjera do t'i marëm gjatë konferences. Doja tash ndalem të ka jo që e thash më herët që e dim që Kosova që shprej vitit 2010 është pjesë e këti asociacionit të instrumentistëve hardcore
Besoj që jeni informuar edhe në bazë të bisedave edhe me profesorët, por edhe me studentat e viteve paraprake që kanë shku për këto konferenca. Cilat kanë qenë përfitimet që Kosova ose fusha e muzikës klasike në këtë rast ka përfitu prej pjesëmarrjeve në për këto konferenca? Çka kemi pas të mirë prej këtyne vizitave që po i bojmë atje? E mira jonë që po shkojmë jashtë është që do të fitojmë kontakte me profesorat dhe maestrat të ndryshëm ndërkombëtar, që me mujtë sa ma shpet që ata profesora më ardhë dhe në Kosovë me kontribu me stafin e të në tek një. Besoj edhe për juve si student, që edhe pse në karjetë hershme mund themi kështu, kjo është një përvojë shumë e mirë dhe ndoshta ju mundëson me pas edhe një vizion shumë atë qartë për karjerën e ju i në viteve tashme. Shushe tashme du me të pyjtë cili është vizioni i taulantit në këtë drejteme, që nëse eksperiencat tila, shpesojmë të mos ndalën kurë edhe të keshë sa më shumë mundësi t'i esh bashkë me nivellin ndërkombëtar. Do përpiqem që prej momenti që të shkoj, të marrë sa ma shumë djeni, të marrë provoja nga profesorët atje dhe ato provoja t'i sjellin në shtetin tim dhe të kontribuoj për vendin tim. Ato atë djeni t'a shprehi të kolegët e mi, t'a ndoj mendimin me profesorët e mi, eksperiencen gjithashtu, si dhe pse jo edhe të nxënësat të studentët. Taulant, vazhdimisht po përmendin që janë 5 student cilë do të shkojnë nga Kosova në Holand, do doja të ndihmosh pak me emrat e studentve tjerë që ti përmendim edhe ata me qenë se është dhe meritë e tyre që janë përzidhë për profesorve. Atëherë është Taulanti? Taulanti është Hana Sadiku. Hana Sadiku. është Mrika Hoxha, njëherit edhe sekretare ESTA Kosovës. është Njomza Bislimi në instrumentin e vjoles, gjithashtu edhe Anita Gashi në instrumentin e vjoles. E gjithar femra, për astrat të në, po. Kjo atë bënë me undi ma inferior, apo ma superior këtë ratë? Pa i spedi. Në të shurë nëse jo vetë me ma shkull këto, a ulështu, a ju jeni femra? Ju jeni qika. Jeni qika, bëjnë së të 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 Mingu, shka folin, nërmaj. Mirë, Taulanti do të njësën e me doatë njësën i majë, kështu që pak ditë në vetë që kanë betë për me përgadit. Du me juru suksese, edhe ty, edhe vajzave, po edhe gjithë profesorve, ishala marim lojvet mira, ishala pëlqehemi në zdo performancë. Shpresej që do të ndodhë ashto edhe shpresej që shtetin tonë do të apërvratsojmë në mënyrën së matë mirë të mundshme. Fëndetë që ishe këtu satë. Fëndetë të vjeshtë.